Fati. Atëherë mirëdita të gjithëve. Për fat keq dhe dua të shpreh keqardhjen time, tallja me antarët e Partisë Demokratike vijon edhe sot. Dua të konfirmoj edhe një herë që Partia Demokratike është institucion. Respekti ndaj institucioneve është primar në çdo demokraci. Ne nuk jemi një organizatë që veprojmë në ilegalitet. Nuk kemi halle apo probleme për sa I përket zbatimit ligjit. E në funksionimin ton të brendshëm kemi përgjegjësinë dhe detyrimin në raport me demokratët për të zbatuar rregullat e brendshme të Partisë Demokratike, statutin e Partisë Demokratike. Dua të konfirmoj për çdo demokrat se në Partinë Demokratike nuk ka ardhur deri në këtë moment që ne flasim asnjë kërkesë, e qoftë edhe një antari të vetëm të kuvendit kombëtar për mbledhjen e kuvendit kombëtar. Ajo që shqiptarët, por veçanërisht mbështetësit e Partisë Demokratike kanë parë gjatë këtyre 2 muajve, ka qenë një bluf I madh, një kakofoni shifrash, një tallje me sakrificën dhe mundin e demokratëve për halle dhe probleme personale, sepse nuk u arrit që pas 2 muajsh kontakti me demokratët të siguroheshin 1/4 e firmave të antarëve të kuvendit kombëtar apo 1/4 e firmave të antarëve të partisë që të mundsonin nisjen e procedurës për thirrjen e kuvendit kombëtar. Pra ka më shumë se 2 muaj që bërtitet në çdo studio që do duhet mblidhet kuvendi kombëtar I Partisë Demokratike, sepse ka një problematik ish kryetari zoti Berisha, ka një çështje të tij që do duhet ta shtrojë për diskutim, dhe në momentin ku skadon afati, jo vetëm nuk depozitohen firmat, po bëhet një show dhe një tallje ndaj demokratëve, dhe I themi atyre, firmat I kemi, madje kemi edhe shumicën, por nuk I tregojmë, do t'i mbyllim kasafort. Nëse I kanë firmat, ripërsëris ftesën time në emër të Partisë Demokratike, t'i depozitojnë në protokollin e Partisë Demokratike. Çdo institucion I partisë ka përgjegjësinë për të respektuar vullnetin e demokratëve. Ka përgjegjësinë për ndjekur çdo procedurë që lidhet me thirrjen e organeve të partisë, qoftë ky kuvendi kombëtar, këshilli kombëtar apo kryesia e partisë. Por besoj jeni edhe ju dëshmitar që deri në këtë moment në Partinë Demokratike, në zyrën e protokollit ka punonjës administrata e Partisë Demokratike. E përsëris nuk jemi institucion në ilegalitet. Nuk kemi asnjë hall me ligjin. Asnjë shqetësim, asnjë problem. I vetmi hall I Partisë Demokratike janë hallet e demokratëve. I vetmi hall I demokratëve në këtë moment është largimi një orë më parë I regjimit të Edi Ramës. Prandaj, rikonfirmoj për çdo antar të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, që jo vetëm nuk janë depozituar 1/4 e firmave që të na jepte mundësinë për ndjekur procedurën për thirrjen e kuvendit kombëtar, por në momentin që flasim, nuk ka një firmë të depozituar. Unë nuk e kuptoj ku qëndron problemi I mos depozitimit, ose më sakt, bëj se kur nuk e kuptoj, sepse unë e di ku qëndron problemi I mos depozitimit zyrtar
të firmave në protokollin e Partisë Demokratike, ju jeni dëshmitar, ka një punonjës, ka një shef zyre protokolli në Partinë Demokratike. Nuk vinë në zyren, se ka një keq kuptim me sa ka kuptuar. Nuk vinë firmat në zyren e sekretarit përgjithshëm, vinë në protokollin e Partisë Demokratike. Regjistrohet dhe protokollohet çdo kërkesë e cilit do. Aq më tepër ku bëhet fjalë për 25% të antarëve të organit më të lartë vendimarrës partisë, siç është kuvendi i partisë. Protokollohet çdo kërkesë. Me datë dhe orë. Prandaj nëse këto firma do ekzistonin, nëse këto firma do ishin firmat delegatëve dhe antarëve të kuvendit kombëtar, t'jeni të sigurt që do ishin depozituar dje, siç ju njoftuan paraprakisht ju dhe unë mora masa që punonjësit e administratës Partisë Demokratike që ndronin punë edhe pas orarit tyre zyrtar, duke qënë se media ishe njoftuar që këto firma do të depozitoheshin në orën 17, apo jo. Dhe punonjësit e zyrës protokollit Partisë Demokratike kanë qënë në pritje të këti procesit, të kësaj procedure. Nuk sillen firmat nga dera prapa, qoftë edhe në shoqërinë e kamerave, me kutit mbyllura, futen në kasafort, në një zyrë që dua ta sqaroj, nuk është e kryetarit Këshillit Kombëtar, Zoj Paloka e disponon zyrën si ishtë nën kryetar partije, pra nuk e ka dorëzuar akoma mirë kuptim edhe me administratën e partisë, nuk ka zyrë kryetari i Këshillit, sepse është një funksion honorifik, pra drejton dhe moderon mbledhjet e Këshillit Kombëtar. Nuk ka as administrat, as staf në varsin e ti për të kryer as një loj procesi. Dhe tani na thuhet, do duhet shkojmë të hymë të kasaforta e Zotit Paloka për ti parë janë apo s'janë firma. Ma dhe sot na u tha që vetë verifikohen. Pra, X-i do vetë verifikoj firmën e X-it. Pra, se cili për atyre që ka firmosur, vetë verifikon firmën e vetë. Me këtë talen ta. Me këtë talen ta. Me këtë talen. Apo do verifikojnë firmat e njëri tjetrit. Kjo parti e ri përsëris është institucion dhe do duhet respektohet si institucion. Ashtë më tepër ku bëhet fjalë për ish drejtues lartë saj partije, që e din shumë mirë se si janë rregullat e funksionimit Partisë Demokratike. Por bllofin me demokratët, këta të fundit nuk ja kanë borx askujt, madje se cili prej nesh, që ka ushtruar apo ushtron përgjësi në emër demokratëve, është në borx me demokratët. I hapur për pyetje dhe për sqarime nga secili prej jush. Për pos interpretimit të ndryshëm që i bëni statutit Partisë Demokratike, Zoti Noka ditën e sotme ju listoi në listën e pengjeve. Keni një përgjigje? Mua personalisht, unë nuk e kam... Si në këmbës i Zotit Pasha, unë nuk e kam gjuar... Jeni edhe ju në listën e personave peng. Shiko, unë nuk kam ndërmend ta kthej këtë çështje në çështje epitetesh. Ditë them vetëm një gjë, që peng është ai që ka diçka për të fshehur, për të dhënë apo për të marrë. Unë as kam dhënë, as kam marrë, kur, as gjë, as njëherë. Dhe jam i hapur, ndaj cili do, që kur bën akuzat tila, përfshirë edhe ndaj kryetarit partisë, të tregoj provat. Se Zoti Berisha ka ngritur një gjyqë për prova ndaj departamentit amerikan të shtetit.
për një akuzë të bërë nga një prej institucione më serioze në botë, siç është Departamenti Amerikan i Shtetit. I thotë, më paraqisni prova. Ndërkohë që ka 2 muaj që akuzon gjithë leadershipin e partisë, që ne jemi pengë të Tiranës, ne që jemi mbetejtë përditshme me Edi Ramën, jemi pengë të tij. Po a ka njëri në Shqipëri më të interesuar se Lulzim Basha për qënë kryeministër dhe për të mundur Edi Ramën? Nuk besoj se ka. Që kështu këto historit me pengje e me pengmarje, do duhet t'i bëjnë me seriozitet, sepse po i flasin demokratëve në një moment të vështirë për ta. Nuk është moment i lehtë. Masakra zgjedhore e 25 prillit ka krijuar një moment të vështirë për çdo demokrat. Dhe unë jam i ndërgjegjshëm për këtë. Por nuk mund t'i mbivendosim halleve demokratëve, hallet tona personale. E themi partinë do ta bëjmë bunker edhe tri me syt nga qielli se mos po vjen një raketë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës apo nga një institucion tjetër. Ku vendin kombëtar do ta mbyllim në kasafort, Këshillin kombëtar në dollap, edhe kryesinë e partisë në shishe. Se nuk tallesh kështu dot me demokratët dhe me sakrificën e tyre. Na kanë dhënë shumë se cilit për nesh. Kanë qenë krah nesh në çdo betejë. Dhe ne kemi për detyrim gjithkush të respektoj sakrificën e tyre. Hallet personale ti mbajnë shtëpit vet, larg kësaj godine, larg demokratëve, larg partisë demokratike. Hallet e demokratëve kemi përgjegjësinë se kemi marrë përsi për këtë detyrë, ti mbajmë gjithë bashk dhe ti japim zgjidhje halleve të shumta që shtohen dita ditës së demokratëve. Në fund të muajit gusht jeni emëruar si sekretari përgjithshëm i PD-s. Ku si pas statutit neni 24.6 gërma A, theksohet se ju duhet të zgjidheni dhe të votoni në mënyrë të fshehtë. Përse duhet të që t'ju besojnë ju këto formular ku i mëshoni kaj shumë statutit? Së pari, nuk do duhet mi besojnë mua, do duhet t'ja besojnë institucioneve të partisë demokratike. Dhe unë dua këtu edhe t'jap një sjarim, sepse shpesh, për shkak të tollovis që do duhet krijojmë, edhe stërzjatjes për halle personale të një çështje që nuk është çështje mes demokratësh, është çështje mes Sali Berishës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk është çështje e demokratëve kjo. Se i gjithë kjo tollovi është krijuar për shkak të këtij raporti, të marrëdhënies së Sali Berishës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nuk mund ta harrojmë këtë. Ky është motivi dhe arsyeja. Dhe me këto nuk kanë bëjnë halle dhe problemet e demokratëve. Ajo që unë kam shpjeguar dje dhe ripërsëris sot, është procedura se si mblidhet ku vendi kombëtar. Unë jam zgjedhur sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, unë jam zgjedhur sekretar... Jeni emëruar? Jo, jam zgjedhur dhe me votë Sali Berishës, madje. Jeni emëruar në kushtet të këtij viti? Jam zgjedhur edhe me votë të Sali Berishës. Po ju mbaroj e mandat. Dhe mund të sjellë televizionit tuaj se ndoshta i keni fshirë pamjet e para 30 gushtit. Nuk e kemi fshirë, por ju jeni emëruar në fund të muajit gusht. Votën personale të Sali Berishës për kandidaturën e gazmend Bardhit si sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Në fund të muajit gusht të këtij viti. Të lutem se nuk ta bëjmë debat, unë të respektova në pyetje, e mora pyetjen, e kuptoj që keni nervozizëm. Jo, unë nuk kam nervozizëm. Por ju lutem më lejoni, tregoni etikën në radhë parë dhe më lejoni të jap përgjigjen. Nëse nuk ju pëlqen përgjigja ime, keni mundësinë të bëni një pyetje të dytë, të tretë, sa ju të dëshironi. Por ju lutem më lejoni të përgjigjem. Unë jam zgjedhur sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike për herë të parë në janar vitit 2019 me një mandat 4 vjeçar, i cili si rregull skadon në 2023. Ka patur një reformatim
të gjithë strukturës partisë në gusht. Ka nisur një proces në fakt për zgjedhjen e kryetarit, siç ka ndodhur rregullisht në qeshor, është zgjedhur këshilli i ri kombëtar nga kuvendi i partisë në Korrik dhe është zgjedhur e gjithë struktura drejtuese e partisë në mbledhjen e këshillit kombëtar të partisë demokratike në 30 gusht. Dhe nëse doni ju të jeni të ndershëm, atë që u tha sot se do duhet ketë kandidatura alternative e votin fshetë me rallë, është për kryetarin e këshillit kombëtar, jo për sekretarin e përgjithshëm. Një pyetje tjetër. Që kështu, nuk mund ngrem stuhi kot, për një çështje që nuk është çështje. Kam marrë dhe jam krenar që në mbledhjen e këshillit kombëtar, për të ushtruar përgjithsinë time si sekretari i përgjithshëm, edhe votën e Sali Berishës. Dhe jam shumë mirënjohës për votën e ti në mbledhjen e këshillit kombëtar, për të më zgjedhur mua si sekretar të përgjithshëm të Partisë Demokratike. Me sa i takon në formularëve të delegatëve, çfarë ju pengon ju që të shkoni dhe të verifikoni së bashku edhe me zotin Paloka këto formularë? Juve mund më kërkoni që unë t'i vit t'i verifikoj formularat edhe në ambjentet e televizionit tuaj. Jo, po ju mbrëm faqë nuk mjepë kjo mundësi. Unë këtë nuk e bëj dot. Mbrëm faqë nuk mjepë kjo mundësi. Unë këtë nuk e bëj dot. Unë këtë nuk e bëj dot. Edhe njerë po përsëris procedurën dhe duat ju sjaroj. E mba një mund kush ka qenë kryetar partije në 2010-ën? Në 2010-ën, e mba një mund kush ka qenë kryetar partije? Ka qenë Sali Berisha, apo jo? Ska qenë Lulzim Basha. As Gazmend Bardhi s'ka qenë sekretari përgjithshëm. Ky është statuti i Partisë Demokratike, miratuar nga Kuvendi Kombëtar në 2009-ën. Dhe në nenin 34.6, ku rregullohet Kuvendi Kombëtar, thuhet eksaktësisht e njëjta gjë që thuhet edhe sot për mbledhjen e kuvendit. Po do ju ajo lexoj. Jo se nuk e mbani mend ju, po do duhet t'ja kujtojmë demokratëve. Pra që kur është Sali Berisha kryetar partije, kemi një interpretim statuti. Kur nuk është kryetar partije Sali Berisha dhe nuk i intereson rregullat e statutit, shpikim rregulla që nuk gjenden askund. Pika 6 e neni 34 të këtij statuti të 2009-s, mund të merrni një kopje të tij. Përcakton se kuvendi, vendimi për mbledhjen e kuvendit kombëtar e merr këshilli kombëtar ose kryesia qendrore me propozim të kryetarit PD-s. Është e njëjti rregull që është edhe sot, apo jo? Kuvendi mund të mblidhet edhe kur e kërkojnë 1/4 e antarëve të PD-shës ose 1/4 e antarëve të kuvendit kombëtar. Është e njëjti rregull që është edhe sot, apo jo? Pas këti kuvendi kombëtar që ka miratuar këtë statut, cili unë nxorra nga protokolli i Partisë Demokratike, ka protokolle, përsëris të njerë, jemi institucion, nuk shpikim gjëra sa herë kemi një hallë personal. Kjo histori, kjo parti, ka historinë e vetë 30-vjeçare, prandaj ka dhe protokoll, se ruhen aktet. Pas këti kuvendi, është mbledhur këshilli dhe ka miratuar 3 rregullore. Ermal, duhet i di edhe televizioni juaj, besoj. Pa tjetër, kur të naftoni, se s'na keni ftuar më. Ka 3 regulore të miratuara, regulore pune e organeve qëndrore të Partisë Demokratike të Shqipërisë, miratuar në 2010, regulore e funksionimit Komisionit të Apelimit për PD-shës, dhe regulore për kontributin financiar të PD-shës. I fiksuat, besoj, apo jo. Çfarë thot neni 3 i regulores, ka bërë interpretimin e statutit të 2009-s, kur kryetari ishte Sali Berisha, me shumë gjasa, nëse nuk ngatroj periullën, sekretar organizativ do duhet këtë qënë vetë zoti Flamur Noka. Ka bërë interpretimin e statutit dhe nenin 3 çfarë thot. Kohën, vendin dhe rendin e ditës së mbledhjes së kuvendit kombëtar e njofton
kryesia e Partisë Demokratike të Shqipërisë mbi bazën e kërkesave siç parashikohet në nenin 34 të statutit. Pra, qofku e kërkon kryetari i partisë, qofku e kërkon 1/4 të anëtarëve të partisë, qofku e kërkon 1/4 të anëtarëve të Këshillit Kombëtar, është kryesia e partisë që bën njoftimin e kohës, vendit dhe rendit ditës së mbledhjes kuvendit kombëtar. Vazhdojmë tej. Çfarë thot neni 5 i rregullores? Kërkesat për thirrjen e kuvendit kombëtar të partisë duhet t'i dërgohen kryesisë me shkrim. Dhe dini pse? Se nuk njoftohen me Facebook delegatët. Se kështu thot formulari që kam publikuar për thirrjen e kuvendit kombëtar. Kuvendi kombëtar do të mbahet në ambientet që do të përcaktohet në njoftimin publik që do të kryhet për këtë qëllim nga antari i Këshillit Kombëtar Sali Berisha. Se çfarë është ky institucion këtu? Ka rregulla institucioni. E po marr një shprehje që tha kolegu im i nderuar zoti Strazimiri. Puç, tha, është ku shkelen rregullat, dhe ku partia nuk funksionon me rregulla. Rregullat janë këto që unë sapo lexova. Këto ka qenë rregulla të miratuara jo nga Lulzim Basha, jo nga Gazmend Bardhi, po nga vetë Sali Berisha. Ka ndryshuar mendje. E lexon ndryshe tani statutin. Statuti një interpretim ka. Prandaj ka një praktikë të tërë se si mblidhet kuvendi, e se si verifikohen mandatet, e se kush i lëshon mandatet, e kush është detyra e Komisionit Verifikimit Mandateve, që keni në nenin 9 të rregullores vitit 2010, të miratuar në kohën kur drejtues në kryetari i Partisë Demokratike ishte zoti Berisha. Nuk bën verifikim firmash kuvendi kombëtar. Pastaj, nëse nuk verifikohen firmat përpara se të shkojmë kuvend, kush e ka thirrur kuvendin? Kasaforta. Kasaforta thërret kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike? Jo. Kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike e thret të paktën kërkesa, do duhet jetë e të paktën 1/4 së anëtarëve të kuvendit kombëtar që kanë emër dhe mbiemër. Si mund thuash janë sekret të dhënat e antarëve të kuvendit kombëtar janë konfidenciale, nuk e hapim organeve të partisë. Unë jam përgjegjës për organizimin e partisë, unë kam strukturën e partisë, emër, mbiemër, atësi, amësi, kartë identiteti, numër telefoni, të dhënat për punësimin, nuk janë njerëz anonim ata. Ata janë zyrtarë të Partisë Demokratike. Dhe gjysma e përbërjes kuvendit kombëtar është publike në faqen zyrtarë të Partisë Demokratike. Antarët e Këshillit Kombëtar janë atje, kryetarët e degëve janë atje, ish kryetarët e bashkive apo kryetarët e bashkive që konsiderohen prej nesh janë atje, grupi parlamentar është aty, kryesia e partisë është aty, janë publike. Çfarë të dhënash mbajnë këto konfidenciale? Dhe kujt janë mbajnë këto dhëna konfidenciale? Të dhëna mbajnë konfidenciale se nuk janë firmat. Se po të ishin firmat, do ishin depozituar sipas rregullave, do ishin shqyrtuar rendi ditës, data, ora, vendi nga kryesia e partisë, dhe do ishte thirr kuvendi kombëtar i partisë. A duan kuvend kombëtar të Partisë Demokratike? Cilin firmat? Të ndjekin procedurën statutore për mbledhjen e kuvendit kombëtar. Po ne nuk mbledhim organe partisë me shpikje personale për halle personale, se nuk veprojmë këtu si parti personale. Kjo është parti e demokratëve. Ka 30 vjet që mban sakrificën e tyre, mundin e tyre, kontributin e tyre. Dhe nuk ka drejt askush të tallet as me sakrificën, as me mundin e tyre për halle që janë personale. I ndjejmë se cili prej nesh, për shkak të respektit të jashtëzakonshëm, dhe në këtë rast flas personalisht, që kam ndaj liderit historik të Partisë Demokratike, e kam thënë dhe më parë, jam rritur me fotografinë e tij në shtëpinë time. Vi nga një qytet që është bastion i Partisë Demokratike. Dhe jam rritur me fotografinë e Sali Berishës në shtëpi. Po kjo nuk më pengon që kur unë shikoj që ngatrohet interesi i demokratëve
me interesin ngushtësisht personal, un pa dyshim përgjegjësinë që kam dhe në pozicionin që kam, do duhet mbroj interesin e demokratëve, interesin e Partisë Demokratike. Dhe si mbrohet interesi demokratëve dhe interesi Partisë Demokratike, duke tollovitur demokratët me baltë e shpifje nga mëngjesi deri në darkë ndaj ullëheqësve dhe drejtuesve të partisë për inate personale, hallet e demokratëve nuk janë çështje inati personal. Nuk janë çështje e halleve personale, as inateve personale. Prandaj dhe e ri përsëris e kam thënë 10 herë, nëse duhet të mbahet kuvend I Partisë Demokratike, gjykohet prej numrit caktuar të antarëve se ka nevojë për të mbledhur kuvendi kombëtar, ju lutem depozitoni firmat sipas procedurës së parashikuar nga statuti I partisë, të interpretuar nga rregulloria e miratuar 2010 nga Këshilli Kombëtar I Partisë Demokratike, kohë në cilën këtë parti për fat e drejtonte vetë njeriu që sot është protagonisti kryesor I këtij zhvillimi, lideri historik I partisë, zoti Berisha. Zoti Bardhi, ani sa ka desha televizioni shqiptar, me statutin aktual, jo statutin e vitit 2010. Është identike, prandaj u alexova. Ju duhet ishit zgjedhur me votim të fshehtë përballë kandidatëve të tjerë. Cilët ishin rivalët tuaj në garën për sekretar të përgjithshëm të Partisë Demokratike? Në 2019-ën, të marrim me radhë, ta marrim me radhë pyetjen. Në 2019-ën jam zgjedhur, nëse zgaboj në 19 janar të 2019-s, me mandat 4 vjeçar, duke patur përballë një koleg të nderuar, zotin Dorian Teliti. Ka qenë një votim I fshehtë, siç ju e mbani mend, dhe jam zgjedhur sekretar I përgjithshëm. Në rikonfirmimin e bërë në 30 gusht të 2021-shit, Këshilli Kombëtar, siç parashikon procedura, 1/4 e ose më saktë 15% antarëve të Këshillit Kombëtar nuk kanë gjykuar se do të duhet kishte një kandidaturë alternative dhe po e përsëris, nuk ka detyrim të statutit partisë që për sekretarin e përgjithshëm dhe nënkryetarët e partisë të ketë kandidatura alternative. Ky detyrim ekziston vetëm për kryetarin e Këshillit Kombëtar. Konkretisht, pika 4 e nenit 44 parashikon qartë që kryetari I Këshillit drejtohet nga kryetari I Këshillit, I cili zgjidhet në mbledhjen e parë të konstituimit të Këshillit Kombëtar mes të paktën dy kandidaturave alternative. Duke qenë se askush nuk preferoi të kandidonte përballë zotit Paloka aso kohe në Këshillin Kombëtar, zoti Paloka është zgjedhur me votim ku ka votuar pa dyshim e ripërsëris edhe Sali Berisha si kryetar I Këshillit Kombëtar në përputhje të plotë me statutin e partisë, siç janë zgjedhur të gjitha organet drejtuese të Partisë Demokratike. Neni 44.6 gërma A e kam lexuar. E statutit thot pikërisht që ju duhet të zgjidheshit me votim të fshehtë. Megjithatë u sqarova. Pyetja e dytë është, nuk kishte edhe një herë, nuk kishte kandidaturë alternative. Dhe siç nuk ka kur në momentin që nuk ka kandidaturë alternative, nuk mund të ndiqet një proces formal sa kohë Këshilli Kombëtar shpreh vullnetin për të zgjedhur, rikonfirmuar, emëruar apo shkarkuar me çfarë do lloj forme votimi secilin prej funksionarëve të partisë që kanë kompetencë sipas statutit. Dhe një pyetje të dytë, zoti Bardhi, parashikon statuti I Partisë Demokratike verifikimin e firmave nga një komision I posaçëm që ngrihet në Kuvendin Kombëtar? Jo. Nuk parashikon statuti I partisë asnjë procedurë verifikimi të firmave nga një kuvend, nga një komision që ngrihet në Kuvendin Kombëtar. Komisioni I verifikimit të mandateve ka përgjegjësinë për të marrë mandatin me cilin secili prej antarëve pajiset paraprakisht nga sekretariati I partisë. E kam treguar dje kartën, nëse doni t'ua tregoj
mund t'ju jap një kopje të saj, po besoj e mbani mend, në çdo kuvend kombëtar bëhen mandate për antarët e kuvendit. Secili prej tyre ditën e kuvendit do duhet paraqitet me këtë kartë apo mandat pranë komisionit përkatës. Komisioni bën regjistrimin e delegatit që është paraqitur në kuvend dhe i raporton në fillim të mbledhjes, dhe ju ftoj të riktheheni kronikave për mbledhjen e kuvendit kombëtar Partisë Demokratike, drejtuesit të komisionit drejtues të punimeve të kuvendit, nëse ka apo nuk ka quorum për të vazhduar mbledhjen e kuvendit. Kjo është detyra e komisionit të verifikimit të mandateve. Nuk bën verifikim firmash. Është e pamundur fizikisht që të verifikohen 4.000, 5.000 apo 6.000 mandate apo firma apo nënshkrime në një orë sa që është afati i veprimtarisë së ti komisioni verifikimi, se do duhet të verifikohet vullneti se cilit për tyre. Në rastin konkret, ka dhe një procedurë shtes para prake verifikimi, që të shkojmë të thirrja kuvendit, që është, ka kërkuar thirrjen 1/4 apo jo e kuvendit kombëtar. Dhe pa udorzuar firmat e këtyre delegatëve, kjo është e pa mundur të verifikohet. Dhe kjo nuk verifikohet ditën kur është njoftuar mbajtja e kuvendit. Se që të shkojmë te kuvendi, do duhet ketë një thirrje sipas rregullave të statutit. Tani çana u tha, e jani a dite, ju tha ju, ju thuhet ju, dhe verifikojni ju. Po nga i dini ju kush janë delegatët e Partisë Demokratike? Kjo është tallesh. Kjo është tallesh. Pra bëjmë një listë shokësh, në emër na jep edhe Qifja që ta fusim aty, se do dalë dhe aty, na jep ta fusim shokët që të mbushim sallën, edhe e quajmë kuvendin e Partisë Demokratike. Se kështu dëgjova dje që ky grupi nismëtar që ishte te rreshti i parë do bënte verifikimin e mandateve. Dhe në rreshtin e parë besoj e dini kush ishte, ishte shefi shtabit të Orlando Rakipit në zgjedhjet e 25 prillit. E ka pas përballë flamur noka, në fakt, nuk e kanë pasur. E ka pas përballë flamur noka. Dhe ky shefi shtabit Orlando Rakipit do verifikoj mandatet e antarëve të kuvendit Partisë Demokratike? Po pse çka kemi ndërmend të bëjmë ne? Ti dorëzojmë karriket Qifës. E ka bërë një herë atë gabim Partia Demokratike në 2013-ën dhe janë dëshmitar demokratët e qarkut të Elbasanit. I morën votat e Partisë Demokratike, i çunte PDU-ja, i hoqën mandatin e 5 PD-s që t'i jepshin mandatin Qifës. Nuk ndodh më kjo. Nuk ndodh më kjo. Dhe s'ka për ndodh kur, se s'mund tallet askush me sakrificën dhe djersën e demokratëve, dhe jemi ne, pengjet e Edi Ramës. Pra, kur kemi shefin e shtabit, organizator të Foltores edhe mbledhës të firmave në rjesht parë, që soli dhe mbajtin pushtet e Edi Ramën, quhet se po luftoj me Edi Ramën, ndërsa ne që e denoncojmë këto, ne jemi pengje të Edi Ramës. Tallje më të madhe me demokratës, sa kjo nuk mund të ketë. Kjell Gjangoli, Klan News. Zoti Bardhi, pse jeni i bindur se që nuk jam mbledhur firmat e nevojshme për të thirrë kuvendin kombëtar dhe do i kishim parë po kishim mbledhur. Legjitim Këshilli Kombëtar, kryetari të cilit ka marrë në dorëzim firmat? Do duhet i kishim parë, po po të ishim. Kryetari i Këshillit Kombëtar në dorëzim nuk i ka marrë. Ju atë deklaroi dje. I sollën tha i ka mbyllën kasafor, do dhe ruaj. Pra e trajtojnë kryetarin e Këshillit Kombëtar, një nga organet më të rëndësishme të partisë, si rojen e partisë, apo si specialistën e zyrës protokollit ku ruhen dokumentat e partisë. Nuk është ky roli i kryetarit të Këshillit Kombëtar. Nuk është roje kryetari i Këshillit Kombëtar. Nuk është as specialist i zyrës protokollit. Është kryetar i nderuar i një prej organeve më nderuara të Partisë Demokratike, siç është Këshilli Kombëtar. Firmat dhe kërkesa, siç ju a lexova, depozitohet në protokollin e partisë dhe i përcillet kryesisë partisë. Nuk ka lidhje kryetari i Këshillit. Aq më tepër ti mbyllesh në kasafort. Si u mbyllën? A pretendon që i ke firmat?
Sili pra. Pse që e kanë firmat sekret? Ndaj kryetarit partis, ndaj sekretarit përgjithshëm. A mund të më thoni ju lutem, kush më ka njoftuar mua? Jam sekretari përgjithshëm i partis, kush më ka njoftuar mua për kuvend kombëtar? Mund të më shpjegoj dikush për jush? Apo unë duhet ndjek Facebookun që të marrë vesht që mblidhet organi i partis ku jam sekretari përgjithshëm? A mund ndodhi kjo? Dhe të pretendosh që ke nisë një lëvizje për të demokratizuar partin. Dhe këto procedurë që po shpjegoj unë, njëri prej tyre që bërtet sot më fort, që nuk është kshu procesi, e ka thënë me zë dhe figurë, jo më largë se një avë më parë. Po ju le 24 orë ko ta gjeni vetë, dhe pas 24 orë do a publikoj unë. Pra shpjegon procedurën, i njëjti individ që sot bërtet dhe thot nuk është kshu procesi, si që shpjegon zyrtarisht partia demokratike dhe sekretari përgjithshëm i partis, ka thënë identik të njëjtët fjalë që po them unë sot. Ska doja fati, u panë që ishin firmat, shpikëm një procedurë të re. Firmat nuk i tregojmë, i kemi sekrete, i mbyllim kasafort. Ky është fakti. Pra procedurën që po u shpjegoj unë sot, me zë dhe me figurë në radio-televizionin shqiptar, e ka thënë njëri prej këtyre që bërtet sot më fort në televizion publik. Identik si që po e shpjegoj unë, pas një dallim, po ishte para një jave, ishin 90% firmave të mbledhura. Pastaj të nesër më shkuan 110%, ku panë që këshin zbrit 60, po në fakt s'kishin as 10%, se ky është realiteti, as 10% të firmave shpikën procedurë. Ska proces, vetë verifikohemi, vetë mblidhemi, vetë numërojmë, vetë votojmë, vetë propozojmë, pra shpikim një gjë që ka vetëm vetë për para dhe i bëjmë gjitha vetë. Askush tjetër s'duhet di gjë, se mbyllemi vetë të kasaforta edhe rrim kasafort, se s'kemi shpjegim, pse ndryshua mëndje një javë më vonë. Shpjegimi, besoj ju e kuptoni gjithë, e kam thënë disa herë gjatë saj konference, shpjegimi është një dhe i vetëm. Nuk u arrit të mblidheshin firmat e 1/4 së antarëve të kuvendit për të vënë në lëvizje procedurën për thirrur kuvendin kombëtar. Unë do vazhdoj të jem në selinë qendrore, punojësit e protokollit i kam garkuar që do të qëndrojnë në punë, të sjellin kërkesën sipas procedurave, të mbledhim kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. A kanë 2 muaj që janë 3 orë në secilin prej televizioneve tuaja dhe thonë duam të mbledhim kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. E mbledhim pra. Kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Kush janë çështjet që duhet shqyrtohen sipas vlerësimit së cilit? Mund të kemë kryesi e partisë një çështje, 2 çështje shtesë. S'do bëjmë kuvend çdo javë. Mund të ketë kryesi e partisë, mund të ketë çështje për t'i futur për shqyrtim në kuvend kombëtar. Prandaj ka një organ ku shqyrtohen kërkesat. Mund të ketë kryetari i partisë një çështje për të shqyrtuar në kuvend kombëtar. Dhe detyrimi është që rendi i ditës nuk njoftohet dot atë ditë. Rendi i ditës do të njoftohet një muaj përpara. Prandaj gjithë kërkesat shkojnë në një organ partisë që është kryesia e partisë, që miraton gjithë rendin e ditës, pra mund të kenë kërkesë me renditë 1/4, në anëmbledhje kryesie mund të kenë kryesia e partisë propozime për të shtuar në renditë dhe mund të miratohen, mund të ketë kryetari i partisë çështje për të futur në renditë. Dhe del kuvendi kombëtar me një rendite. Kjo është procedura. Dhe s'ka nevoj as me lexu statutin se keni 2 muaj, është kthyer statuti i Partisë Demokratike në temën më të rëndësishme në Shqipëri. Është tema më e rëndësishme sot në Shqipëri. Besoj dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë nuk e ka shfletu njëri kaj shumë sa që shfletu statuti i Partisë Demokratike gjatë 2 muajve. Shumë mirë është bërë.
shumë mirë është bërë. Që është shletuar, por ku shletohet, do duhet jemi koherent në leximin e statutit. Jo ta lexojmë statutin, njëherë po, njëherë jo. Dhe kur nuk na intereson as po e dhe as jo, ja themi është ndoshta. Statuti është ky që është, është publik, dhe është I qartë, është kristal. Edhe ka një praktikë se si është zbatuar. Unë mora shëmbullin e 2010-ës, por ju jeni dëshmitar, që këshu si që unë e shpjegoj sot statutin, këshu është mbledhë dhe këta qenë procedura e mbledhjes së kuvëndit komtar, verifikimit mandateve, pajisëve mandateve, kush njofton degët e partisë për mbledhjen e kuvëndit? Syri televizion, apo ndonjë televizion tjetër? Kush do të njoftoj? Apo Facebooku? Apo Twitteri? Edi Rama që qeverisë me Facebook edhe me Twitter. Po jo partia demokratike, ne kemi regula. Funksionon kjo parti me regula. Dhe nuk marrë njoftim degët e partisë në Facebook. Apo, mund të marrë njoftim për të bërë foltore, për të bërë miting, si që me gjasa do ndodhë në 11 dhjetor, së është asë një problem, gjdo deputet i partisë demokratike mund mbledhi 2.000, 3.000, 5.000, apo 10.000 veta në një salë. Së është fare problem kjo. Kjo parti ka 650.000 mbështetës. Dhe së është asë fare që di që se I cili deputet të mbledhë 4.000, 5.000 mbështetës votues të partisë demokratike në një salë. A është më të për ku e ndimon edhe Qifja. Dhe të që po them mund të shkojnë të verifikoni sot që flasim në Elbasan. Këto dhe shumë gjare më të rënda sa kjo, për cilën nuk duat ndalem sot. Këto që po them mund dhe në gjare akoma më të rënda sa kjo. Por ku vënd me njerës Qifes edhe me Qifen edhe me shefin e shtabit Qifes në partinë demokratike s'ka për të pasë. Se nuk I liroj me përsëris karigen Qifes. E thash njërë, Dash Sula në 2013-ën, ja hoqën mandatin deputetit, mandatin e 5, edhe I transferun votat, I dhanë mandatin Qifes. Së ndollë më ajo. Qifja është sot një prej elementve që mban Edi Ramën në pushtet. E kemi denoncu gjithë bashkë. Tani, kemi një hallë personal, e kemi harru denoncimin dhe jemi bërë aleat. Për zjedje, po s'ka lidhje me partinë demokratike. S'ka lidhje kjo me demokratët. Kjo ka lidhje me halet e përbashta që mund ketë Qifja me një tjetër. Zoti Bardhi, sot kryetari partisë demokratike foli për një përpjekje, për një puç që po bëhet nga ana e Sali Berishës dhe Edi Ramës brënda PD-së. Keni të dëna që pjesë këti puqi janë edhe deputet që mbështesin Berishën dhe nëse po, cilat do t'jenë masat në dëshkimore ndaj tyre? Unë nuk jam tu për të komentuar kolegët, jam shumë I shqetësuar për talljen që gjatë tyre 24 orëve I është bërë demokratëve, si që jeni ju, se cili për ju është ndjeni, unë nuk kam bajtur asnjë pozicion deri ditën e djeshme. Nuk kam bërë asnjë deklaratë, nuk kam dhënë asnjë mendim apo opinion timin. Sepse për mua, vullneti I demokratëve është mbi gjithçka. Edhe pse e dija dhe jam në dijeni të plotë të arsyeve se pse po bëhet kjo që po bëhet, kam zgjedhur të jem I tërhequr vetëm me një qëllim për të respektuar vullnetin e demokratëve dhe për përsërisë. Nëse 1/4 e antarëve të kuvëndit kombëtar do të kishin depozituar zyrtarisht dhe sipas rregullave të statutit të partisë kërkesë për thirrje të kuvëndit kombëtar, cili do qoftë opinioni I kujdo në këtë godinë, unë do të kërkoja mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike nën autoritetin që m'jep statuti për organizimin e partisë. Sot na doli që po t'jesh përgjegjës për organizimin e partisë,
nuk je përgjegjës për organet e partisë. Organet e partisë janë jashtë partije. Pra unë organizoj, nuk e di çfarë, sa kohë nuk organizoj strukturat e partisë, që nisin nga seksioni deri tek organi më i lartë i partisë, nuk di se çfarë organizon, apo për çfarë është përgjegjës në organizim, sekretari i përgjithshëm. Aq më tepër që antarë të këtij kuvendi të organi janë pikërisht strukturat e partisë. Kryetarët e seksioneve, grup seksioneve, kryesia, këshilli kombëtar, deputetët e merradhë. Që kështu un kam dalë për të sqaruar këtë, nuk kam dalë për të komentuar dhe nuk komentoj asnjë prej kolegëve deputet ose jo, nëse secili prej tyre ka një mendim të ndryshëm nga imi. Secili ka lirinë e tij të mendimit. Ama do duhet jemi koherent. Nuk mund të bërtasim demokratizim e pastaj ta shëndrojmë bunkerizim. E pastaj nga bunkerizimi i gjithë partisë tentativa, se s'ka për të ndodhur, t'jeni të sigurt. Nga bunkerizimi i gjithë partisë shkojmë tek futja në kasafort e gjoja kuvendit kombëtar, t'jeni të sigurt që mas sa kohësh do vinë dhe do thonë të fusim këshillin kombëtar në dollap, e pastaj do thonë kryesi në të fusim e përsëris të shishja. Kjo është një çështje që rregullon statuti i partisë, nuk është vendimarrje, nuk është çështje përgjegjësie e sekretarit përgjithshëm. Ka një statut partia, ka rregulla, ka edhe raste se kur merren masa disiplinore ndaj një antari të partisë. Unë jam i bindur që institucionet përgjegjëse që mbulojnë këtë çështje, sepse nuk është çështje e sekretarit përgjithshëm, do të jenë gjithmonë sy hapur për parë dhe për të respektuar statutin e partisë demokratike. Eri përsëris, këtu nuk bëhet fjalë për diferencë në mendim. Diferenca në mendim janë, kanë qënë gjithmonë pjesë e kësaj partije, kështu kemi lindur. Se cili për nesh ka mendimin e ti. E rëndësishme është që me veprime tona mos dëmtojmë interesin e partisë demokratike, interesin e demokratëve. Bardhi, një pyetje. Përsa i përket firmave të depozituara ditën e djeshme, a keni informacion nëse formularët e depozituar pra firmat e delegatëve janë ato originale apo janë depozituar kopjet e tyre? Nuk kam hyrë te kasaforta e zoti Paloka. Aq më tepër që zyra po të shkoni tani është e mbyllur. Nuk kam hyrë në kasafort se nuk kam asnjë arsye për të hyrë në kasafort. Po nëse janë dhënë kopje? Edhe njëherë, nuk ka asnjë depozitim në parti. Kopjet apo originalet, siç është si rregull do duhet depozitohen originale, pra formularët origjinal apo në shkrimet origjinale, depozitohen dhe protokollohen 1-1 në protokollin e Partisë Demokratike. Nuk mbyllen me kuti, bëjmë show, madje edhe një detaj, njëri prej tyre që mbante kutinë më fort prej tyre, dhe që bërtet edhe ai ka filluar bërtet fort. Janë dëshmitarë demokratë njësisë 4, ka qënë antar i shtabit e të mund të haqinastos. Këta do bëjnë kuvëndin e Partisë Demokratike, do verifikojnë mandatet e antarëve të Partisë Demokratike, po ta s'kan votuar Partinë Demokratike 25 prill, ta s'kan lëviz një gurë që PD-ja dhe demokratët vinin pushtet 25 prill. Dhe këta tani kanë autoritetin, japin vetës autoritetin, të verifikojnë delegatët e kuvendit Partisë Demokratike. Të shkojnë të verifikojnë delegatët e Edmond Haxhinastos, e të partisë ti, po jo delegatët e Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka organe, ka institucione, janë funksionale, janë në detyrë dhe janë në mision, në vetëmi mision që kemi, që është betejë me regjimin e Edi Ramës. Zoti Bardhi, pak më herët përsëritet disa herë për një kryetar të shtabit e një kandidatit të Partisë Socialiste, pra që është angazhuar në zgjedhje për kandidatin e PS-s. Mund ta dinë qytetarët se për cilin bëhet fjalë? Unë besoj që ti e di. Por pyetjen ma bën për qytetarët dhe unë për qytetarët do ta them. Ish deputeti i Partisë Demokratike, Kruja, ka qenë shefi shtabit Orlando Rakipit, e ka pas përballë flamur nokan vor. Nuk e kam pasur, për e përsëris.
Un kam qenë Elbasan, nuk ka qenë Elbasan. Dhe për fat keq, për herë të parë, pas shumë vitesh, ne në Vorë kemi marrë rezultatin më të dobët historik si parti demokratike. Kemi marrë rezultat edhe më të dobët se në 2017-ën, në Vorë. Dhe Vora është bashkia që kanë nxjerr deputet Orlando Rakipin. Analizën e bëjnë demokratët vetë, nuk do bëjë unë analizë. Sot këtu, sigurisht që analizën do ta bëj. Por fakti është ky, PD-ja në Vorë, ku ka punuar si shef shtabi zotria që do verifikoj mandatet e antarve dhe delegatve të partisë demokratike, ka votuar 12 dhe demokratët e din, 12-a nuk ka qenë numri i partisë demokratike, ka qenë numri i partisë socialiste Edi Rama, kështu lexonte në flet, dhe 30, nëse zgaboj, që ishte numri i Orlando Rakipit. Dhe këto e dini ju, këto e di çdo demokrat i Vorës, këto e di çdo demokrat i Tiranës. E kam patur përball. Ai duke i shërbyer regjimit Edi Ramës, dhe demokratët duke luftuar që PD-ja, Partia Demokratike, të vinte në pushtet. Ky është fakt. I fshihemi dhe nuk e themi, është gjë tjetër, unë s'kam ndërmend të fshihem. As më shantazhon dot kush, as më tromb, as më frikëson dot askush. Dhe ky është fakt, e din demokratët, nuk ka nevojë se po t'i hyjmë pastaj në analizë edhe disa të tjerëve, ju siguroj që do na duket më shumë se ku po mblidhet Kongresi i PS-s, se sa Kuvendi Kombëtar apo tentativa për organet e Partisë Demokratike. Zoti Bardhi, ndjes kam edhe një pyetje të fundit. Nëse dekretohen zgjedhjet të parakohshme vendore në bashkitë ku ka vakanca, Partia Demokratike është gati për të futur në zgjedhje? Apo do duhet presim, le themi, gjykimin e plot të gjykatës kushtetuese, si që shpreh Krye Demokrati Pasha? Sigurisht do pritet vendimi i gjykatës kushtetuese. Unë duhet siguroj që Partia Demokratike do t'i nështrohet kushtetutës së Republikës Shqipërisë. Përgjën falë dhe unë jashtë radhe. Me qënë se... Sa të duash? Po, me qënë se mbrëm dhe sot jeni marrë me syri televizion. Jo nuk kam marrë me syri televizion. Më fal, tam syri televizion ka ta mbaroj. Jo, po do të them një fakt, kam bi 2 muaj që merret me mua, madje ka arritur deri aty sa të akuzoj sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, drejtuesi i televizionit tuaj, që un flas në telefon me Suel Çelën. Ai e di shumë mirë që un nuk flas në telefon me Suel Çelën, e kam pas përball në fushatën 25 prillit dhe sot Suel Çela punon pra të që bënd tifo a i zotria që drejton televizionin tuaj. Me qënë se ju e një marë mbërëm dhe sot, me marë unë, pra, të lutëm të mbaroj pyetje. Me shpifje dhe balt nda i sekretarit për gjithë shumë partiz demokratike, me gjëra që gjdo demokrati Elbasanit qesh dhe talet ku i gjëmë. Dhe sot, ky individi që e kemi pas për bal në zjedhjet e 25 prillit, thret drejtues të Partisë Demokratike në Elbasan dhe i vendos përpara formularin për nënshkrim. E di dhe Flamur Noka, se ka qenë përpara 2 ditësh i thirrur nga ata që kanë besuar te demokratizimi i Partisë Demokratike pikërisht për këtë çështje, se nuk të pranojnë demokratët e Elbasanit që t'ia mbledhi Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike Suel Çela. Nuk e pranojnë kurrë. Don apo nuk don syri televizion. Vazhdoni me pyetjen. Po. Apo bën gabim syri televizion që po jep zë antarëve të PD-s në po Shkodër, Durrës, Elbasan? Shumë mirë. Apo që po transmeton takime live dhe jo të regjistruara dhe me qënë se ngritet akuza? Ngrit akuza, ju keni ngritur akuza, unë po jap fakte. Dhe më fal. Juftoj nesër të shkoni në Elbasan. Ta mbaroj. Dhe të verifikoni këtë që po them unë. Ta mbaroj. Me qënë se më thatë edhe më herë që nuk ju kemi ftuar, jeni të ftuar në syri televizion, pa tjetër. Pas takimit 4 e gjys, 5 e gjys, 6 e gjys, ose dhe nesër ku të keni mundësi. Kur të dëshironi ju, unë jam i hapur, si që kam qenë i hapur për të përgjigjur çdo pyetje tuajën, po ndryshe nga televizioni juaj, apo drejtues të televizionit tuaj, se nuk kam
asgjë me ju, ju kërkoj shumë ndjes, por sinqerisht akuza krejtësisht pavërtetat bëra në drejtimin tim, si që në fakt ka një dy muaj, që bëhen ndaj meje, ndaj kryetarit partis, ndaj nën kryetarve të partis, ndaj cili do që mendon ndryshe nga Çimpeka, dhe është e drejta jon të mendojmë ndryshe nga Çimpeka, është e drejta jon. Si që ka një mendim ai, kam dhe unë një mendim, dhe ka çdo demokrat një mendim, sulmohet, anatemohet me shpifje nga më të ultat. Më akuzosh mua që flas në telefon me Suel Çelën, ose duhet jesh për diku tjetër, jo për në televizion, ose e duke mbuluar, si që në fakt rezulton, atë që e duke bërë vetë. Dhe për këtë, që unë sa po thash, mbaj përgjësit plot, si kunder, për këtë që unë thash, janë në djeni të gjithë demokratët e qytetit të Elbasanit, që janë thiru njim një dhe i vendoset formulari për balë. Nuk thretë. Harrojeni se thret banda dhe krimi organizuar ku vënd kombëtar të Partisë Demokratike. Harrojeni. Faleminderit juve.